jam analiza e Ministrisë është perfekt për mendimin tim. Këtu nuk është vrarë njëri për politikë, nuk vritet njëri për politikë. Këtu vritet në sapë në vetë gjyqësi, domethënë se në historira individuale, po nuk kemi parë ne domethënë që të për shkak të një bashkëtu politike të vritet me njerëz. Tani që këta bën një akt të dy palët, domethënë qoftë Braça dhe qoftë Berisha, sepse ai ka qenë shtetar, domethënë ka qenë president, kryeminist. Patjetër. Ky tjetri po të paktën edhe ky tani në këtë post që është, domethënë duhet të i thrasin më shumë mendes, sepse ka një edukat politike. Ky ka 23 vjet deputet, duhet të thrasë mendes se ka një edukat politike. Dhe un po tisha tani, po tisha un tani gjykatës, çfarë bëj? Do të padisja dy për prishjen e cilësisë publike. Ja, dhe kjo është. Po ti do të pret të dy merr hale këtu për veçi. Që... Bos prishni qetësinë publike tani, boll tani, tani keni kontribuar për Shqipërinë, ata që keni kontribuar. Dhe në zoti se kërës kontribuoni me asë njëri asë tjetëri, e kupton, por problemi është që ju dy do të paditeni për prishet qëtësis publike, sëpse nuk e lehohet një shtetari, ose një shtetari tjetër, zëta është 23 vjetë deputet, tani kur njërzia, do me thënë, ka 1000 ca halle, kur vëndi ishë përbal reformave për drejtësi, tani këta vine i thonë njëri tjetër, të unë vratë, shtë të da vratë, këtë e vrau, e vrau, këto janë... banalitetet. Tani Berisha është vërtet si thot profesori në stilin e tij, e ka pas këtë, edhe qytetarin digital për këtë e ka çpikur, por nuk është jo, patës nëpërmjet qytetarit, nuk është po i thot qytetarëve që vran prapa atentatit që ndron Braçe. Po lere Braçe e lexon dhe thotë se ky do të më vrasë. Tani po ta marrësh Berishën, domethënë se unë kam parë si ka gjykuar gjithë krerët e kryeministrat nga vit që kur i kanë marrë ato. Nanon çse qënde vrasë ta zemit, mbajmëntun. Pastaj u tur Majkos se i tha kur u bë kryeministri ti çmendur dihet tha me kështu. Pastaj u tur Ramës, Berisha ka filozofik këtë.